Mësej 25.000 shqiptarë të Kosovës kanë marshuar sot drejt Mitrovicës, në orën 7. minjezit ata kanë qënë redjet 10.000 manifestues të mbledhur në Prishtinë. Në rrugën drejt Mitrovicës me ta janë bashkuar edhe shumë qytetarë të tjerë të fshatrave për redhë. Në Dojnje Stanovce, 15 km larkë Prishtinës, si pas një zëdhën si kanades të policisë o kobës, manifestuesit janë bërët 25.000. Turme e shqiptarve ka përshkuar 20 km rrugë nga Prishtina në Mitrovicë Shqiptarët ka njësur kështu një nga protestimet e tyre për të mos lejuar ndarjen e Mitrovicës. Turma është paraprir nga makinat e shumëta të forcave të këforit dhe policisë o këbës. Shqiptarët protestojnë kundër dhunës etnike në Mitrovicë që vazhdojnë që nga fillimi i shkurtit. Protestuesit kanë bajtur sot pankartat të ndryshme si Mitrovica është Kosovë, por janë daluar gjithashtu edhe flamujt e NATO-s të shteteve të bashkuarat Amerikës, Britanisë dhe Shqipërisë. Ndërkohë sot, Mitrovica veriore është përbalur me një konfrontim të ri trupat amerikane janë këthyër sot në veri të Mitrovicës ku jetojnë Serbët. Pas incidenteve të djeshme, trupat amerikane janë konfrontuar përsëri sot me Serbët. Ata janë qëluar me gurë dhe sendet të tjera. Si pas burimeve të këforit, këto force janë këthyër në veri për të bërë qarmatimin e Serbëve. Futja kanë gjallu reagime a qytetarët Serbë kanë goditur në bimbjetet dhe ushtarët Amerikanë. Që nga përfundimi i luftës në qërshorin e kaluar, kjo është edhe manifestimi më i madhi shqiptarve në luftën kundër kantonizimi të Kosovës.